nderuar, mirëmbrëma dhe mirë se vini në Jeta në Kosovë. Sonte do të flasim për kredibilitetin, për vërtetësinë, për profesionalizmin e lajmeve të cilat i servohen publikut tonë në baza ditore. Pra, do të flasim për lajme të rreme, qoftë në televizion, qoftë në internet, Facebook, portale, tabloide, gjithka. Gjatë vitit që lam pas, politikanët na kanë rrejt e na kanë krip. Na kanë rrejt për liberalizim të vizave, na kanë rrejt për rritje të rrogave, na kanë rrejt për punësim, për shakirën, për kufit dhe për vijat kuqe, për personat me akt akuza. Na ka rrejt presidenti, kryeministri, kryeparlamentari e kryetarët e komunave, por besa duhet me pranu që as mediat nuk e kanë lanë keq. Disa media, përveç që i kanë shpërnda patrof tyre rrenat e politikanëve, ashtu që ata i kanë servu, janë kujdes që edhe të prodhojnë rrenat e tyre. Pra, rrena burimore edhe originale. Fatkeqësisht këto rrena, këto përzdredhje të së vërtetës, nuk kanë mbet vetëm hije e keqe ndonjë profili anonim në rrjetet sociale, apo prej ndonjë portali fantom, apo prej tabloideve. Jo rrallë po shohin që lajmet e rreme po i shpërndajnë edhe disa media të cilat me mishe me shpirt ndohen me ushit si kredibilje dhe profesionale, si mediume të cilat nuk janë me nga 2-3 kompjutera, a 2-3 punëtor të shkret të cilet me naj garsonjer të vogël për rrog 200-300 euro këputën gjithë ditën të bo copy-paste e të vjedh artikuj nga disa media me të vërtet profesionale. E mas nej të i kontrabandu këto lajme në mesin e tyne dhe lajmet e rreme, që është komandon shefi Daja apo Nipi. Për të folë për lajmet rreme, për kredibilitet fjallës publike, sonte në studio kam ftu Agrën Bajramin, redaktor në Koha Ditore, Arta Berisha, gazetare pavarur edhe ligjeruse në fakultete, Kreshnik Gashi, autori drejtësia në Kosovë edhe redaktor në Kallzo.com, Jeton Mehmeti, hulumtus i medjave që punon për organizatën qeveritare GAP, edhe Alban Muagjeri, redaktor në Index Online. Në fund këtij debati do t'ju lëdhe me një intervistë me Gjorgji Lazarevskin. Kolegu im Fajkis Pahiu e ka intervistu Gjorgji Lazarevskin, që është kallëzuesi i bombave të Zaevit. Personi cili për shkak se ka kallëzuar çka po ndodh në hijet dhe prapavijat e politikës maqedone, spari është largu prej punës, por pastaj është bërë hero për shkak të guximit të tij me kallëzu. Është dekoruar me disa shpërblime nga shoqëria civile, ka shërbyer si frymëzim edhe inspirim për edhe shumë kallëzues tjerë. E para pak kohe e kanë kthy në punë. E kanë kthy se s'kan pas qare. Se njeri ka kallëzu qysh është, s'ka rajt. Pra, po kthehem te tema jo në studio. Arta, te na shqiptarët, kur folim për fjallën, fjalla është ma e rëndësishme. Thojmë, na nuk rajmë, na matemi mirë para se me folë. Na jetën e japim veç për me mbajt fjallën, besa. Na nuk rajmë, apo jo? Hulumtimi jatë me siguri ka kallëzu që na e natë besës, po? Në fakt, hulumtimi në kuadrë të projektit të vërteta online, ose puna në kuadrë të këtij projekti, ka konsistuar në monitorimin e portaleve, të cilat janë antare të Këshillit për Media të Shkruara, por jo domosdoshmërisht atyre, sepse ne e dim që në baza ditore, mos themi, por në baza javore ka nga një portal i ri që krijohet dhe që na del në Facebook, kryesisht në Facebook, për shkak se Facebook është një rrjet më popullor në Kosovë, na del si sponsor, domethënë që ne t'i bëjmë like atij portali, dhe përshkrimi kryesor i atij portali është që do të merret me lajme dhe informimin e drejtë të qytetarëve. Rezultatet në kuadër të këtij monitorimi dhe duhet të cekur që unë jam fokusuar te portalet që publikojnë lajme ditore, që prodhojnë lajme ditore dhe jo te mediat që publikojnë hulumtime më të zgjeruara. Rezultatet tregojnë që mediat online në Kosovë dhe veçanërisht këto portale që prodhojnë lajme ditore ballafaqohen me probleme të natyrave të ndryshme, jo domosdoshmërisht me prodhimin e fake newsit ose lajmit të rrem të pastër. Domethënë, ka më pak lajme të rreme të pastra që publikohen nga këto portale që ne i dim që edhe i njohim pak a shumë edhe i njohim gazetarët. Më shumë problemi ekziston te keq informimi dhe te dezinformimi. Për raste konkrete. A ma ndonjë shembull që me ditë njerëz për çka jemi të folë?
Na i shembull që ke gjetë. Po, në shkrimet e mia kam analizuar dhe publikuar 10 shkrime. Është një rast të cilin unë nuk e kam analizuar ose nuk e kam shkruar në ato shkrime që kam publikuar dhe është pak më i vjetër se sa kur ka filluar të realizohet projekti. Është rasti i policëve të mbytur në lumin Le Pens në Kaçanik. Domethënë këtu ka qenë pak a shumë edhe ideja fillestare e imja që duhet bërë diçka për këtë punë. Për kujtënë? Sepse e dim që dy policë, domethënë lajmi fillestar ka qenë që dyshohet që dy pjesëtarë të policisë së Kosovës kanë rënë në lumin Le Pens si pasojë e aksidentit në veturën e tyre. Po lajmet më pas që kanë qarkulluar, kanë kaluar 10 ditë që janë bërë hetime të zhytësve dhe të njësive speciale për gjetjen e trupave të tyre. Por brenda atyre 10 ditëve ka pasur aq shumë lajme të pavërteta dhe aq shumë lajme fake në lidhje me zbulimin ose çfarë ka ndodhur me ata policë, saqë për mua ka qenë të rreme, po. Sepse për shembull ka qenë një herë një lajm në ditën e dytë ose të tretë që gjendet koka e njërit nga policëve, gjenden prangat e njërit prej policëve. Kjo ka qenë për mua shokuese sepse unë si gazetare kam pas informatën që procesi është ende në kërkim dhe është e pamundur që në ditën e dytë të zbulohet koka, sepse në ditën e dytë zbulohet i gjithë trupi, domethënë kanë kaluar aq kohë sa që trupi të shpërbëhet dhe të zbulojmë ne vetëm kokën. Këto kanë qenë informacione për mendimin tim shokues dhe natyrisht që këto janë shoqëruar me titullin ekskluzive, shikojeni fotografit ku është koka ose prangat e policit. Tregom edhe për rastin kur viktima tu ka lajmëruar dhe të ka falenderuar që e ki zbuluar çat lajm të rrem, tash të vonshëm. Kallëzon po për çat rast. Ky ka qenë një rast që gjithashtu ka qenë shumë i ndihshëm. Kjo hulumtimi ose zbulimi i këtij rasti ka ardhur shumë natyrshëm në bazë të komenteve në Facebook. Bëhet fjalë për një lajm që është prodhuar fillimisht nga mediat serbe, konkretisht nga tabloidi Kurir, se si personazhi i këtij lajmi në tabloidin Kurir është një plak me inicialet AM, nëse nuk jam gabim, nëse nuk e citoj gabim portalin Kurir, i cili thotë se si një plak kosovar me plisë të bardhë kritikon shëndetësinë kosovare për mënyrën se si ja kanë trajtuar atë djalin dhe se si ai ka gjetur shpëtim në Beograd. Çka ndodh masi me mediat tona? Me mediat tona e marrin atë informat, e marrin fotografinë që është e atij plakut dhe e përkthejnë komplet si që është shkruar nga tabloidi serb dhe ky lajm është shpërndar në masë të madhe. Them të drejtën jetë, unë vetë kam besu, duke pas parasysh dhe gjendjen edhe kritika që i bëjmë na shëndetësisë çdo ditë, e kam besu, por pastaj kur kam hyrë me pa edhe me analizu përmbajtjen e atij lajmi, e kam pa që aty nuk ka asgjë të vërtetë, duke u nisur edhe nga fotografia që fatkeqësisht tash tabloidi Kurir thotë që ajo fotografi është ilustrim. Domethënë, edhe Kuriri nuk e poston fotografinë, na vën lajthitje në fakt edhe ata çfarë bën media tona është e heqin. Veç ka dole, Kuriri e ka qit fotografinë apo se ka? Po, e ka qit, por ka shkruar që është ilustrim, ilustracia. Po, e nai shumë kishin thonë njerëz për merr një rast për Serbisë, nështë ta ma lehtë, a mund është tash më na marr një rast për Kosovës? Me na kallëzu një portali këtu që ka bu? Me këtë lajm? Jo, me tjetër. Po, ky rasti i Kaçanikut mendoj është rast eklatant, por ka pasur raste tjerat? Tjerat, po, unë mendoj që shumica e portaleve, sepse kjo analiza ime nuk është empirike dhe nuk mund të them që ky numër i portaleve ose kaq portale. Jo, veç ama në një shembull Kosovë që ka ndodhur me një portal që njerëzit e njohin e lexojnë që me i qel syt. Ama një çasi rasti. Një portal? Po. Emrin e një portali? Jo, një rast që ka ndodhur këtu te na, po. Një lajm i rrem. Lajm për shembull është edhe një rast që unë kam trajtuar dhe kam analizuar më thellë, ka qenë ngjarja e zjarrit fushor në Obiliq. Për shembull, ja kam titullin e një portali këtu që thotë zjarri i madh ka shpërthyer në termocentralin Kosova A. Domethënë ekskluzivisht, ky ka qenë një lajm që ka qarkulluar në shumicën e portaleve. Domethënë, e çfarë është e vërteta më së saj? E vërteta është që ky ka qenë një zjarr fushor që nuk ka shpërthyer në termocentral dhe që mediat parimisht janë bazuar në disa fotografi të qytetarëve, por ne siç e dim Obiliqin e kemi shumë afër dhe kemi mundur vetë qoftë i kontaktojmë zyrtarët e Kekut apo edhe të shkojmë edhe vetë i bëjmë disa fotografi. Është rëndësishme Jeta për rastin e plakut, që më janë lajmëruar familjarët, më kanë thënë që plaku i cili qarkullon nëpër mediat tona se ka dhënë deklarat ka vdekur në vitin 2002.
Dhe ata familjarë Qështë kanë gjetë ata ty? Në fakt, unë i kanë gjetë ata. Unë i kanë gjetë në bazë të komenteve. Tu e hulumtu rastin, a? I kom pa që po shkruajnë, po e kritikojnë mediat që ky nuk është, ne do të pa fotografia ka qenë e gabume për shkrimin. Po unë mendoj që dhe shkrimi ka qenë totalisht i shpikur, sepse edhe shkrimi s'ka kurfar vërtetësie, nuk jep asnjë fotografi, asnjë emër, asnjë mbiemër, as të burimit kryesor që ka dhënë në deklarat, por as të edhe jetu thonë që çdo shtëpi e medias këtu ka mujt me verifiku para se me qitë. Po, unë mendoj që fillimisht është dashur të verifikohet përpara se të publikohet një lajm i tillë, aq më tepër me fotografinë e një plaku e cila shihet që është fotografi e vjetër dhe e cila shihet nëse analizohet pak më afër, shihet që është bërë në Kukës. Domethënë ajo fotografi është bërë në Kukës gjatë luftës, nuk është fotografi e re. Jeton, masi ti vetëmi që si e gazetar që tavolin, po hulumtus po punon për një organizat që i hulumton mediat, nëse e bojmë një vik shtu për 90-ave që ka nënkuptu profesioni gastaris, ka nënkuptu një far fisnikrije, do me thonë me raportu kundër propagandës Miloševićane në atë kohë, me raportu për diskriminimin etnik, dhunën që u bëjke atëherë, s'kemi pas media, kështu që ka qenë një farë lufte me vazhdu me egzistu si gazetar. Mas kësaj, shumë njerëz e konsiderojnë që qaj ekspozim që ja u kanë bo gazetarët këto në rasteve e ka sjell deri te bombardimi NATO-s, shlirimi i Kosovës. Sot gazetaris nuk i vjen cinik, kish me thonë, nuk i vjen era fisnikri, ma shumë i vjen era mercenari. A e kom gabim? Në fakt, roli i gazetarisë gjithmonë ka qenë me të vërtet interesant dhe i nevojshëm për zhvillimin e shumë ngjarjeve, jo vetëm Kosovë, po edhe nëpër botë, por me ndryshimet që kanë ndodhur kohët e fundit, sidomos me ndryshimet teknologjike dhe mediat e reja, tani me universitetet e botës nuk e kanë hallin vetëm si ti përgatisim gazetarët dhe redaktorët e së ardhmës, por edhe si ti përgatisim audiencën e cila konsumon lajmet e këtyre gazetarëve. Dhe kjo kryesisht për shkak të zhvillimit të madh të mediave të reja, apo mediave shumë prej tyre të cilat ma nuk i plotësojnë apo nuk i përmbahen standardeve të gazetarisë, të etikës së raportimit të cilit në bazë të secilit do duhet të vepronte secili gazetar. Ne në institutin GAP ka 10 vite që bëjmë raportin për gjendjen e mediave në Kosovë për IREX-in, një organizatë me selinë në Washington, dhe në këto 10 vite kemi parë se si një prej 5 kritereve apo elementeve kryesore me të cilën e matim gjendjen e mediave në Kosovë, që është niveli profesional i mediave, nuk ka pasur shumë përmirësim. Për të mos thënë që është vite në vite, madje edhe si vlerësim ka rënë, ka shkuar të poshtë, pra ka pasur regres, edhe sidomos viteve të fundit me daljen e shesh të shumë portaleve që janë jo shumë konvencionale, të cilat nuk i plotësojnë standardet e gazetarisë në përgjithësi. Dhe kjo rënje e profesionalizmit mendoj që ka ndodhur në 3 aspekte. E para, standardet etike nuk po aplikohen në nivelin se sa duhet, dhe prej rrshimeve të vogla deri tek lajmet komplet të rreshme, të cilat janë shumë aktuale edhe në vendin tonë. Elementi i dytë është vetë cenzura, e cila nuk do duhet të praktikohej nga gazetarët dhe nga media, dhe elementi i tretë është politizimi në rritje, i sidomos i mediave publike. Dhe këto 3 elemente në përgjithësi kanë quar në nivel jo shumë të duhur të aplikimit të standardeve profesionale në vendin tonë. Në aspektin akademik në përgjithësi, termi i lajmeve të rreme ka hyrë në debate akademike kryesisht pas 2016-s me zgjedhjet në Amerikë, dhe kjo po ndodh për 3 arsye kryesore, besoj unë. E para është lajmet e rreme po ndodhen për shkak se ata të cilët i krijojnë këto kanë një përfitim goxhat e madh financiar, sepse çdo klikim në kupton reklama më të mëdha për ato mediume. Arsyeja e dytë pse ndodhen janë betejat politike, dhe kjo është me të vërtetë për të shqetësuar, sepse në zgjedhjet e fundit në Kosovë kjo ka qenë shumë evidente, dhe madje edhe në zgjedhjet e ardhshme duhet të kemi shumë kujdes, sepse do të jenë mediat ato të cilat mund ta determinojnë se kush qeveris në vendin tonë, në vend se të jenë programet politike të partive politike. Dhe arsyeja e tretë pse ndodhin këto lajmet e rreshme është për qëllime ideologjike, pra për propaganda të ndryshme,
dhe kjo ndodh për shkak se njerëzit në një masë të madhe edhe u pëlqejnë këto lajmet e rreme sepse duken atraktive dhe në masën më të madhe madje nuk e kuptojnë se janë viktime këtyre lajmeve të rreme. Hagran, ti këtu sot je për shkak përvojës gjatë që e ki nga stari, gëzon respekt në krej qashtit të gastarisë për kredibilitetin, profesionalizmin tënë, e bashkë po më intereson një njeri si ti qysh i sheh lajmet e rreme. Po, Jeta mas spari, besoj se edhe ti je gjatë në këtë punë dhe na e dim që kanë ekzistuar gjithmonë të lajmet pa vërteta. Kanë ekzistuar gjithmonë edhe lajmet rreme, ka ekzistuar propaganda qysh prej para 500 vjetëve më shumë. Ekziston si term, ekziston si mjet, me cilin një pushtet apo një grup me një interes caktum përpiqet ta imponojë një verzion caktum të një ngjarje për përfitime të veta. Edhe zakonisht ai verzioni është i shtrembruar, i rrajshëm me qëllim. Dhe tash kur flasim për lajmet e rreme, si në Kosovë po edhe në krejt botën, se po besoj që e dim që është problem global, ky nuk është problem i Kosovës, nuk është fenomen i joni. Ne jemi viktim në atë valën e tretë, ndoshta se mas shumti u përmend këtu edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po dhe vende tjera kanë problem, sidomos këto që po janë në një lloj lufte them ashtu për shembull me Moskën edhe me Rusinë, të cilat investojnë në krimin e lajmeve të rreme për me ndryshu strukturën e udhëheqësisë politike në vendet perëndimore. Mirë po tash ne ish dasht me bën një dallim goxha të madh mes lajmeve të rreme dhe lajmeve të pavërteta ose të pasakta. Lajmi i pasakt ka ekzistuar gjithmonë i prodhuar edhe për media profesionale edhe për gazetarë profesional se e bën një gabim ose keni informat të cilën dikush ta ka thonë ose ti kanë thonë 2-3 burime, na e dim, në informat 2 burime të ndryshme me ta thonë është një farë konfirmimi se është ashtu, mirë po shpesh herë ndodh që mas një kohe dëshmohet që e vërteta është ndryshe. Po ky nuk është lajm i rrem, ky nuk është fake news. Lajmi i rrem është ai që prodhohet me qëllim, me vetdije si i rrem. Do të thonë e pavërteta përdoret me vetdije të plot për atij që po e përdor. Dhe unë besoj që në shumicën e rasteve nuk kemi të bëjmë me gazetarë me media, po kemi të bëjmë me njerëz që e përdorin profesionin e gazetarisë ose ndërtojnë media fiktive, edhe ato treme të themi ashtu, për një synim tjetër, për një qëllim tjetër, zakonisht besoj që në rastin tonë janë ato qëllime politike, sepse kemi një garë shumë të egër edhe të ashpër politike për pushtet në Kosovë, në vazhdimsi, dhe kjo e prodhon çet situatë. Historikisht, ne këtu kemi pas shumë ma shumë përpjekje për me investu në gazetari profesionale, edhe pse sot mund të themi që kemi shumë problem, për shkak se, po them edhe njërë, është problem global dhe teknologjia e ka sjell këto në, them ashtu, në sipërfaqe dhe ma shumë, krahasu me rajonin na jemi ma mirë. Sepse krahasu me rajonin, sidomos me Serbinë, apo edhe me Maqedoninë edhe me Shqipërinë, për shembull, në gazetari kosovare ka gazetar edhe media profesionale, shumë ma shumë, edhe shumë ma të qëndrueshëm se sa që kemi rastin në këto vendet e rajonit, që do të thotë se ekziston, domethënë, një bazë e mirë për me hes përpara dhe me luftu këtë fenomen. Mirë, po ky fenomen, unë besoj, mundet më luftu vetëm duke e eduku publikun. Nuk mujmë na mi shfarosh, me thonë, mi zhduk. E nëse të kish ndigju publiku sot, edhe me të pyet, çush mu mbrojt? Na dhe fëmijët tonë, çush mi mbrojt për lajmeve të rreme? Çka kishe thonë me bo? Çka kisha thonë me bo? Si lexues unë për veti një medium që dëshmohet me një rast ose në disa raste se nuk ka kujdes për të vërtetën, është i shkujdesur, domethënë nuk i intereson fort të vërteta, intereson efekti për arsye qoftë biznesit, për klika, qoftë për përfitime politike apo çka po diun, unë nuk i kisha besuar atë mediumit. Do të thotë, lexuesi apo shikuesi apo ai klient them ashtu që është i mediave, ai duhet me qenë gjendje me zgjedh atë medium të cilit i beson. Po, jetë folje më parës për një kohë edhe për para që ka pas propaganda, të kujtohet, kur si besoj ke RTS-it, po kejt e këshërshin, me këqyr që apo thot kundërshtari për ty. Po mirë, kur je vetë dëshëm, mundesh me këshyr, sepse kemi ditë që RTS-i ka qenë zëdhën si Miloševićit, edhe tash ai në krejt ato rranat që i ka prodhu,
me një farforme nga ka tregu se çka o ka planifikon ose çka o ka dënë me bo me neve. Ketën rregull ajo, mirë po si lexuesi don mu informu, do të më shku aty ku e din që është informata e mirë. Kjo është një treg në cilin ki prodhues kualitative dhe ki prodhues jo kualitative dhe ki prodhues të rajshëm. Edhe i bjen konsumatorit me zgjedh. Unë po besoj se detyra jonë është na me forcu gazetarinë profesionale për çfarë sa ke mundësi. Ndërsa ata që janë të interesuar për informata të sakta, ish dashur me qenë gjendje, ose na mundemi edhe me ju ndihmu, me eduku veten edhe shoqërinë se me bë dallimin midis informatës sakt edhe kvalitative profesionale edhe lajmit që është qëllimisht i rreshëm. Se po tham edhe një herë, çdo medium nuk ka medium botë që s'ka bo gabim, edhe që nuk e ka lëshun një lajm që ka dalë tjetër i pasakt. Në Amerika pas... Në atë rast, çka të ka ndodhur ty ku si koditore nëse e ki bo... Kërkon falje, në momentin kur e merr vesh që ke bo gabim, e vërtetën që ke bo gabim, e shkruan një letër, kërkon falje. Njërë këtojmë se ka shkruan një numër dy faqe të noja me balline, me krete ka bo një kërkim falje për disa raportime të rreshme në momentin kur e ka kuptu. Ma keq është me mshef. Mirë po them ajo ndodh. Çdo njeri, çdo profesioni ndodh me bo gabim. Mirë po kur e bën qëllimisht, ky është dallimi. Po. Alban ti udhëheq Indeks Online, udhëheq si redaktor, çysh mirëni ju me lajmet rreme? Po, si portal, zakonisht kemi kontroll të plot, jemi mbi 20 punëtor. Si redaktor, ka rast... Sa redaktor? 3 redaktor, dhe kryeredaktori. Ka ndonjë rast që mundet më na hik, por jo të themi ndonjë lajm gaf të madh. Kështu veç desha me dhoni kritik për disa portale fantome kështu që janë tek ne, kur luajnë edhe me jetën e personaliteteve ndryshme. Ti shembull? E kemi në rastin e Labinat Tahirit, deputetit tani Takërës, kur i kishte vdek Axha, ndërsa një portal i kishte bërë një titull që ta tregoj. Labinat Tahirit i vdes një person i zemrës. Cili portal, fal? Anonim, kështu fantom. Çdo portale nuk është portal kredibel, domethënë. Veç që janë aktiv në rrjetet sociale dhe kanë llojka të shumta. As ka emën, Alban? Se po vjen që para publikut na pilypi me emrat politikanëve me ekspozu, na vetë s'po guxojmë gazetarët me ekspozu. Që ka bën një rast tjetër. Ama që ka emri që portala kia? Jo, nuk e kam shënuar emrin, po veç mujmë ta. Hajde. Është ky rasti tjetër kur ish deputeti i LDK-s Adem Saliaj. Një që portale frampress.net, Trondita Majlina Kelmendi më kanë urdhëruar të më mposh një serbe. Lexo edhe një lajmin çu shpo thot? Tronditet Majlina Kelmendi më kanë urdhëruar të më mposh një serbe që qeveritarët gjoja se kjo e ka bërë kjo status, e ish deputeti i LDK-s Adem Saliaj ka menduar që kjo e ka bërë dhe ka reaguar. Do të thotë ky ka qenë një fake news. Adem Saliaj ka reaguar. Ka grosë kësaj. E ka më një rast tjetër. Këngëtore që Shkelza Njetishi, edhe për këtë patën raportu që kënë se i ka vdek gruaja. Ne kemi komunikuar me Zenën, kemi marrë reagimin e tij edhe e kemi plasu domethënë që lajmi pa vërtet. Do me thonë te Indeks Online je tu kallëzu që te ki verifiku, jo që ki bo lajmin e rem. E kush e ka bo lajmin e rem fillim? Çto portalet fantome kam thonë që ka dek gruaja, ju e keni thirrur ose s'm ka dek gruaja. Ne kemi demantu edhe e kemi raportu domethënë opinion që nuk është diçka e vërtetë. Mirë, po çka bëni ju kur e merrni lajmin çeni si rasti kuriri e çet çat plakun, ju e merrni copy paste, se menoni që është e vërtetë? Çfarë bëni? Unë desha mund të lidh pak me artën, e përmend rastin e policëve. Unë kam qenë prej ditës parë deri të fundit. Sepse edhe je i Kaçanikut. Po e kam përcjell e arta po thotë që pidokën të parasyshme disa detaje pse janë raportu, është gjetë kjo, është gjetë ajo. Unë kam qenë aty, s'pe kuptoj pse mos më raportu për detaje me ditë opinione. Pasi që janë gjetë prangat, ajo në gjetë prangat. Që është gjetë koka. Po. Po nuk është gjetë koka, nuk ka qenë ajo. 100%. Trupi i policit është gjetë, kur farë fakti s'ka pas të lajmi që është gjetë koka. Ka ma fotografi këtu, a e ki lajmin, se e keni heq lajmin nga Indeks Online? Jo, s'u heq lajmin. Okej, gjeje, s'u s'ka ujtë me gjetë. Po këto janë pak të ndikshme. Ti po thu që e ki pa kokën, e ki gjetë edhe ti vetë e ki qitë atë. Ja, e kam publikuar dhe portalet tjera, të më thonë. Mirë po edhe ti e ki publiku. Ka dalë edhe në Indeks Online, po.
Sepse, Po, veç se ka ka qenë dhe, interes- a ki po që ta, se e ki fotografi, Atje kam qenë. e Prej ki ditës po s'ka, kokën. Ja, koka komplet jo, po një pjesë e trupit, për cilën kur është publiku të na, është publiku me blure. Fotografi që nuk vret, vetëm si Veç a ke informacion. thonë që ju gjetë koka? Jo, koka jo. Po koka, ka pjesë qenë e titulli Koka ka qenë, koka. Si më ndërlidh në atë rast, ka pas raportime gjindën dëshmi që janë policisë vdekur, në anën tjetër kanë dalë informacione që ato janë mbetje mortore të kafshëve, ose dikush që ka bo, ka prej nëj postër më të afër dhe i ka gjujnë lëmë. Madje është raportu që u gjetë trupi i pajeti policit një 14 orë para se thjesht më u gjetë. Të ngajt mas lajmit kemi është harru në atë rast, ndjenjat e familjes edhe kreta i fake news që është pa të familja që u konë të prit lajme se që ka ndodhë me ta. Nëse dikush ka shku të familja, ka mujtë me pa sa ata janë konë të indinju në media që thjesht tragedinë e tyne e kanë shfrytzu me postu lajme çdo 1 minutë, çdo 2 minutë, u këput litari, vazhdu në knej, u bo kjo, u bo ajo, që kanë qenë të panevojshme si informacione për me adhon lajmin kryesor publikut se çka ka ndodhur në atë rast. Po veç klika Po ka du me marrë. shtu një element shumë Alban, të so klika keni marrë me qatë lajmë që... Janë marrë Jo, kjo ka qenë interes gjithë Kosovës, pasi gjithë fokusi ka qenë danë gjallë. janë marrë shumë klika për këtë lajm sepse këtë Kosova ka pas kërshërim me ditë se çapo ndodh me fatin aty në 2 policëve. Po e rrugë prap është e prisht, prap ka probleme. Edhe qëto media që i kanë marrë klikat dhe i kanë marrë parët prej qëtë në klikave, asnjëherë më nuk ju në këthy me pa se qysh është se e rruga, ka marrë rrezik për aksidente tilla, a ju ndreq veturat e policisë, a ka probleme tjera në qatë zonë, thjesht veç për me marrë atë lajmin kryesor i cili ka interesu në qato momente publikut, i cili ka pru klikime, edhe nuk ju në këthy ma me i këshyr, as pse ndodhi, a ku ke problemi. Jo, a e në këthy? Kallzoj? Po, kemi raportu në vazhdimësi tutje për problemet që i kanë veturat e policisë me mirëmbajtjen teknike, për problemet që e rrugë vazhdon me i pas gjatë kohës kur është ndërtu autostrada në atë zonë, edhe rrezikun që në çdo kohë me pas aksidente në atë zonë për shkak se ka pas ndotje prej baltës ose prej papastërtisë në rrugë prej Borës edhe Ngricave. Mirë, unë tash kisha dasht me nda me juve, mas hulumtimi që kemi bo për me gjetë edhe me intervistu 10 prodhues lajme të rreme, fake newserat, Facebookut, vetëm njëri prej tyre ka pranu me u intervistu edhe atë që marrëveshja ishte që t'ja mbrojmë identitetin. Ky djalë i ri ka prodhu lajme të rreme për Amerikë, jo për Kosovë. Qashtu ja ka qitë kalemin ma mirë, diku $50,000 muj ka thonë që i ka fitu në një kohë caktume, vetëm duke prodhu lajme të rreme, në cilat njerëzit kanë kliku dhe pastaj kliku ka në kuptu është përkthy në pare për te. Ta ndjekim intervistën që ka bo kolegu em Granit Mavriqi. Për më di se një lajmë është i rrëmë, është vatë më nëjmi për pëllim një shka për më të sajë, një shka më të njëse. Kjo farë besire ka njëri hava dhe vetë rrëmë. Historia për lajmë të rrëmë ka fillu kur me një shok të amin të nejtë më ka të regu se çfarë benefite dhe çka po më përfitu për i rrjetet sociale. Nëse llogaritëm periudhën prej fillimit deri në fund, nështë nuk e kam të llogarita, po mundna më thënë parafërsishtja, ose mos të maksimale në mujt ka qenë dhe përflas gjithë shka personalisht, më ka mujt me kam dhe ashtë edhe $55,000, $60,000 në mujt. Po, benefitet janë shumë të maja, nga standardi jetësor në rejtë për ty në fantazi. E di që ka dhe në Kosovë që postojnë lajme të rreme, e di që kam edhe shok që mere me kësi punë, po fatkesisht me mësë me thonë mas një dhe se po ka dhe në Kosovë që mere me fake news, me lajme të rreme, edhe përdorin të mjaft mirë edhe kam përfitime edhe sot për kësaj fortune. Kështu që me një fjalë mund me thonë që po, çdo person politik mund me përdor ka një person cili ka një faqe, edhe një farfon më të thjesht me pagu, për me thonë që mos më marru që si lingën, ose për personin me kondër, marru që lingën këtë rreshme, pavarësisht edhe mund më përdor këtë farpunë në Kosovë. Unë s'kam punu me faqet Kosovës. Vetë se kam shok që kam bashkëpunu me kësi farpunë edhe kam përfitu edhe më stan prej ftyrat publike ose për politikanët. Po Djeva është thëmë qyteti që ka ma shumë të publishera edhe punojnë në grupë, nëse ata janë nëse që të partë janë
që merren me si punë të rrjeteve sociale. Kjo mënyra të ka një mundësi të lehtë për punës, ke mujtë me bëjë këtë punë për shtëpisë, pa pas nevojë shumë me dalë me punu, domethënë çka ke mujtë me bëjë vetë në internet ato, për një kompjuterit, edhe u kanë shumë e lehtë për me përfitu shumë në jetë financiare. Duhet me punu për orës 11 namës, mendoj që deri në ora 4-5 në mëngjes, të pas parasysh mënyrën e orës Amerikës me të Kosovë, 6 deri në 8 orë. Për mu ka qenë hapa të parë, muna me thonë 2015, ka qenë. Edhe kena bo një farë lloj volumtimi të tregu se cilët njerëz janë më aktiv në Facebook. Cilët njerëz ju besojnë më shumë linkave, se e kuptojmë se dhe një moshe ashtymi ju besojnë më shumë linkave që dhe postojmë, cilët i postojmë. Dhe kena po që në Amerikë janë do njerëz që quhen nativa ose vendastë amerikanë që në formë indian. Dhe na kena me dosë më mirë me ta, të pas parasysh që në thojza muna me thonë ka diskriminim ta në shtetin në Amerikës. Kena vazhdu mi rritë faqet, kena qenë në faqen cilat janë do farë grupe, forume, cilën të është jep mundësia aty me postu fotografinë apo mërësisht videon apo diçka që du shtanën ato dhe faqja jote është rritë. është bë me qindra mira, mos ta miliona nashta. Dhe kur ka rrit një normë e madhe djegëzë që të kam përcjellë në faqen tane, atëherë ke mujtë me postu edhe lajmet, cilat janë kanë pamërsisht mos thëmë rreme në 10%, ka pas benefite shumë të mëdha për tyne, sepse njerëz dhe llojit native amerikanës kanë qenë njerëz të shumë apasionuar pas Facebookit edhe pas lajmeve të tyre, pamërsisht nëse është prek diçka për indian posaçërisht. Dhe janë kanë ata njerëz që e kanë bërë share shumë, e ka shpërnda një postim tonin, një lajm tonin, e ka shpërnda pamërsisht sa ka qenë i vërtet apo i rrem. Por ata kanë besu që është i vërtet, sepse ka qenë një moshë shumë e shtymë për tyre. Para prakisht audiencës e kemi postu do lajme, cila menojnë që edhe për Shqipë nëse e thuna lajmet ma tragjike, nëse ndodhën diçka në Kosovë me egzageru shumë e bo ma të madhe se një fafonën qështë ishtë me rajt mas mire. Kemi shpërnda linka nështë lajme me foto që është në mënyrë tradicionale më shëru kanceri prej mënyrës indianëve e kështu. Edhe ato jenë kanë shumë efikase, shumë kanë profitabile dhe shumë të mira. Një lajm që ka pru shumë benefite u kanë pikës pari me majmen që nështë mos thamë do kanë top lajmi, u kam në kohën kur Donald Trumpi është bërë president, e kena shkrujt në për linkam, e kena formulu një link, kur Donald Trumpi po do mi përzon krejt nativat, krejt njerëz autokton, në mos thamë të Amerikës, ka dash mi përzon prej Amerikës, edhe menaj që në fa formë u kanë si lloj protesti prej nativa, prej indianëve, që pse mu largu ose për toka tyne, dhe domethënë kjo ka qenë një lajm shumë i bujshëm, të e pas parasysh që mosha që kena pas audiencën, që kena pas ka qenë moshë shtyme, dhe ata në çdo link tonin, sidomos këtë rast këtë link, e kanë bërë share shumë, e kanë bërë share mos ta me 4-5 herë dhe të herë, nëse një lajm joni thojza e ka marrë 50.000 like, 50.000 përqime, unë menoj që shpërndamja share e ty nuk ka shku deri në 200.000, 300.000 share që ka pas për ati linkët. Më thonë që menoj që është top linku që kam pas. Exagerimet e mëdha si janë, menoj që 90% ati lajmit është fake news. Më thonë lajmi rram është. Ka ndodhur rast kur kam bërë shpërndamje në artikullet e lajmet, në momentet e para nuk ka qenë shumë artikull efikas. Por më menoj që nëse një person tjetër e ka pas një faqe të vërtet, dhe ai person e ka pas qëllimin ka menu që gjithçka i lajm është i vërtet, dhe ajo ka marrë ka shpërndarë atë lajm te faqja vete. Dhe ka qenë ashtu mos një faqe shumë gjigande, shumë miliona, dhe në ato momente ajo ka qenë benefit shumë i madh për mua se nëse ajo ka shpërndarë të ndjekësat e vet, të njerëz që i ka pas në faqen e tij, dhe për mua ka një mos të jackpot nëse një fat shumë i madh, dhe për një kohësh ka hyrë numri dhe u bë lajmi viral, dhe ka pru benefitin shumë të mëdha dhe lëm për neve përparat. Kemi pasur mjaft shpesh si raste kur mediat e mëdha botërore ndoshta kanë bërë shpërndamin e linkave tonë pa dijen që janë lajme të rreme. Kemi përdorur mënyra të tjera, fillimisht ka shkruaj tekste,
Loja shpërblyese për me fitu, në thojza për thonë, me fiton një kerë, kush e bën like faqen, dhe kush e fishqinon në koment, win. Në më thonë atë qaste, si unë si çdo kush e ke shinu win, se mos me pëvu fatin, edhe faqja mbrana shumë kohë të shkurt, ka bo bloma e faqe dhe është rritë shumë edhe ke pas përfitime për sana. Kena përdorë dhe kësi raste, ka përdorë raste kur privatësine, me thonë tjetërit, e kena përdorë, di që është mirë, po e kena përdorë vësa për përfitime financiare. Nashta e vlemë me thamë, nashta se vlemë me thamë, për shumë ka ndorë raste kur kemi përdorë fotografi të pallokerit, që është në vjerit, kemi përdorë që është pa përsëri apet e kësi lajmet rreme gjithë mënyre fantazmatina e kësi sene do më thonë, mënoj që kemi përdorë të një fanë mënyre të tyra. Mënyre se që është këmë vazhdohë në më merë më kësë farpune, ka qenë edhe shumë besnik në farformë, më të themë, kur i këmë përdorë dhe më shtëm identitetin e tyne, edhe pse ka qenë mjaftë rrezikshme, i këmë përdorë identitetin e tyne, më shtëm në formën një shok që është në mosh pak ma që tyne, ku mujtë me përdorë që për Facebookin ka qenë me letë me kuptu që nuk është një fake news, nuk është një njeri që bën lajme të rreme. Edhe kom pas me kalaj me përdorë gjithë shka tina, identitetin e tina, Facebookin e tina, përmes tina kom pas ma të letë me menagju faqet e mija, se nuk u kanë shumë e kapshme për Facebookit që a njeri mund me po diçka. 100% nuk ka një vedeshëm. U shpërblyje edhe për atë fërpunën që e kom bo për mes identitetin e tina, në më thonë gjithë shka ka qenë transparenti mes me ative. Në më thonë kjo është kjo mënyra që kena funksionu, mënyra kur kena një farë forme, kur kena hinë blacklist ose stop list, listin e zezë ose për ndalist prej Facebookit me përduru emra të unë personal. Unë pse paguna për Facebookit është se, unë kur i krijoj një link edhe nëse link është shumë i gjatë, në mes linku shfaqen do reklama. Ato reklama janë të Facebookut, që çdo kompani gjigande mos të marrë me emën, pagun për me dalë një reklamë e tina në qatë linket. Edhe për këtë mënyrë, Facebooki ty që përblen, që jep mundësi që reklamat e dikujna me kanë të linku jotë. Fake newsat e lajmet e rreme tonat, u banë shumë të përhapuna, u banë sa që mos thëmë një grupi gazetarijës në Amerikë, ka shkrujt për ligat, për lajmet që i postojnë ana, për lojnë e faqev që procedojnë na, u kanë shumë e madhe në Amerikë, edhe kam postu që rrepsisht më ndalu, edhe kërku për Facebookit 95% këty në loj faqev, më shelit se u ditë për çfarë qëllime po përdoren për qëllime të këqija, në atë aspektin financiare të mira, po për njerëzim një të këqija se përdorin vetëm lajme të rreme, edhe atëret ka fillu vësë një arë funi, Facebook i ka marrë një aksion rrepsisht shumë të fort, ku ka nisë me mbyll shumë faqe, puna që në mujtë me punuti ka qenë shumë me fështirë, së që u kone pa mundur edhe një Facebook tonë, personal, në kompiterin tonë, u kanë shumë me fështirë me hapë, pa marësi gjithë gjatë që ke provuti. Ndash me ndërimin IP-ja, ndash me shka dushur, kone pa mundur dikur nga nisë me vazhdu me këtë punë. Sa dhe se ditët nuk nalë me tu mirë me rrjetet sociale, po mënyra se që funksionojnë tash, me që nuk jam vlenë cekit edhe të kallëzohen tash, po veç se vazhdojnë të mirë me internet edhe vazhdojnë të mirë me eksin e gjana tjera. Më thonë, është profitabile për sëri edhe më ne që është me mirë se e që ka qenë. Kallëzona qysh një është, a flenë rahat natën për shembull? Ona, flajt bëllë mirë, masi Kosova su pranu një Interpol, bëllë mirë flajt. Masi Kosova su pranu në Interpol, bëllë mirë flaj. Në takimin e fundit KMSHK Kreshnik që keni zhvillu në Këshillin e Mediave të Shkruara, ju keni sugjeru një metodë të re për me, gjithashtu për me adresu lajmet e rreme, e që kish me qenë thjesht munal të vjedhë. Nështë ta kësh pos ma pak lajme të rreme, si pas kësaj që ndigjum, nëse mediat krejt këshim vendos mës me vjedhë. Qysh keni ardhe të që ky vendim? Në kallëzo.com punojnë ligun përmi 30 gazetar, një staf bukur i madh teknik dhe redaktor dhe me mri volumin e punës prej afër 100 artikuj vendit
lajmet shkurta, lajmet gjata, hulumtim, analiza, duhet këta njerëz me punu me derë njerëz shumë të madhe për me mri deri te ky rezultat përfundimtar. Ajo që jemi ballafaqu në 2-3 vitet e fundit është që mediat tjera, cilat kanë kriju mekanizma me cilat artikujt tonë vetëm i kanë marrë dhe i kanë ripubliku, pa editu, pa na citu, pa na kreditu për ato çka e kemi bëna. Hajde, qysh është mënyra me citu sakt drejt? Qysh është çfarë? Mënyra është e rregullon edhe vetë ligji. Ligji garanton që kushdo që e prodhon një lajm ka të drejtë me njoftë të drejtën e tij autoriale për 12 orët e ardhshme. Nëse rastet kur lajmi është në interes të madh të publikut, ose nëse intervista ka qenë ekskluzive dhe ka qenë për shembull presidenti në intervistë tek ne, atëherë lejohet që me u marrë një deklarat 30% mirë, po duhet me u citu burimi sakt, edhe mundësisht me u vendosë edhe linku i cili tregon që artikulli i plot mund të lexohet në platformën e cila e ka prodhuar lajmin. Por sipas ligjit që kjo mundet mu marrë veç mas 12 orëve, jo? Kjo mundet mu marrë mas 12 orëve, ose në rastet të veçanta kur deklarata është në interes të madh për publikun, për shembull ka dalë presidenti dhe ka paralajmëruar një sulm ajror ose ka paralajmëruar diçka shumë të rrezikshme për vendin, atëherë lejohet sepse i shërben të mirës publike dhe mediat e kanë ndërtuar këtë rregull. Hulumtimet mbrohen me ligjin për drejtat e autorit, edhe ato nuk nënkuptojnë këtë 12 orëshin, po janë të mbrojtura në tërësi të vetën, nuk mundet me i marrë kërkush. Ajo që ka ndodhur në Kosovë është që... Do më thonë që ato as mas 12 orëve s'u marrë? As mas 12 orëve. Ajo që ka ndodhur në Kosovë është që portalet me 2-3 njerëz, me 5 njerëz, kanë vendosur me angazhu stafin e vet në prodhim të fake newsave për mi rrit klikat, e në anën tjetër kontentin normal të prodhuar prej mediave kredibile me marrë copy-paste në sistemet e veta edhe me vendos aty. Në mënyrë që lexues me pas çka me lexuar në këto portale, në mënyrë që kur të hyjnë në to, mos me i pa 10 artikuj, 20 artikuj, sa mundet me i prodhu 3-4 njerëz, po me i pa deri në 500-600 ditë, për shkak se ata nuk vjedhen veç për kallzo.com-it, vjedhen edhe prej tjerave, edhe mrim. Para një javë, në këshill të medjave ju ki dhonë letër, ke kërku prej krejt medjave tjera mos me vjedh, a është të funksionu? Për fat mirë, prej momentit kur kemi paralajmëruar në këshillin e medjave dhe kur i kemi dërguar secilës media paralajmërimin që do merremi seriozisht me ta, është të funksionu sistemi ku nuk janë duke na vjedh lajmet, tu na ripubliku atje, përpos mediat me cilat na kemi marrëveshje bashkëpunimi dhe i shkëmbejmë lajmet. Arsyeja është shumë e thjeshtë, sepse kemi bën një kërcënim mjaft serioz për masa ligjore, ndaj atyre që kanë me Ki ka qik me i najt fjallës tonë gati? Po definitivisht duhet me pas ka qik, sepse kemi arë në momentin kur puna jonë është u kopju dhe duhet me bo një punë shtes, një angazhim shtes me mujtë me mbrojt punën tonë edhe thjesht mos me ja u leju të tjerëve me përfitu prej punës tonë. Pse po e thon me përfitu? Për shkak se tituj tonë, cilët i vendosëm na sot, cilët na tentojmë dhe respektojmë kodin e etikës të gazetarisë, kodin e medjave të shkruajme, kodin tonë si organizatë respektojmë, edhe tentojmë me vendos tituj në rregull, tituj cilët nuk janë fake news, lajmet cilat nuk janë fake news, cilat nuk janë... Kur ka bani, ju keni qenë na kemi standardet e FCN-it cilat na obligojnë që në çdo moment kur ne kemi gabu ose kemi has gabimin, me përmirësu gabimin dhe me vendos në faqe Cilën faqe? Në faqen tonë, në pjesën e veçantë ku i shënojmë pjesën e përmirësimeve, me shënu se artikulli është përmirësu. Po problemin më të madh kemi pas kur na kemi bëu në gabim njerëzor të vogël, për shembull kemi gabuar një mbiemër ose një datëlindje të dikujt. Të ka paraqitur njëri. Edhe është dashur na ka thirrë njëri ka thonë është gabim, edhe është dashur na me çu telefonin dhe me i thirr 100 portale me i lut ndresë çat gabim se na e kemi lëshu gabimin. Edhe thjesht kemi mbrinë ato që ka qenë pa kontrollueshme. A gron qysh ballafaqoni ju me vjedhje? Na ka kohë, do të thonë koha ditore, gazeta, po dhe koha neti, edhe KTV-ja, që individualisht me portalet ndryshme deri edhe pa di kemi bë për raste caktuar, jemi përpjek me bë marrëveshje me disa, sepse shqisja është problem kur ti ki 100 njerëz të angazhuar me prodhu një seri lajmesh edhe dikush që nuk i ka të shpenzimin me mbulu,
shkon e merr edhe çat punën tonë, me çat punën tonë mandej ai synon me përfitu edhe në tregun tonë, për shembull në tregun e reklamave në Kosovë, ai ka statusin e njëjtë me ty. Është problem sepse aty ka shkelje të ndryshme ligjore dhe penale, mirë po sistemi gjyqësor Kosovë funksionon ashtu që ti me bani ankesë një padit, dush me prit 5 vjet apo më shumë. Bash po intereson që e padit që shka funksionu? Janë padit, nuk I di detaj, se nuk janë kry, do më thonë, procedurat, po thëmë edhe njëherë, janë padit që të henë sisteme, dush me prit me vjet, ndërkohë Po me intereson prokurorët e gjyqësia jonë, a din me e trajtu kej qashtjen e autorësisë. Unë nuk po besoj që këta nuk janë dishëm, unë po besoj që nuk janë të vullnetshëm I trajtu, se nuk është aty në farë shkence eksakte, nukleare, që mos me ditë. Besoj që këto janë praktika botërore të cilat na ka kohë që I kemi, dhe më thonë, e drejta autoriale ka ekzistu në Kosovë dhe përpara dhe para luftës, dhe gjithmonë ka ekzistu, nuk është diçka e re e pa njohur. Po nuk ka vullnet, sepse zakonisht kemi të bëjmë me entitete të cilat kanë përkrahje të caktuar prej qoftë grupe politike, qoftë prej bizneseve të caktuara dhe hynë në këtë tregun medial, unë besoj më shumë për me prish atë standardin profesional. Për këtë arsye po them që lufta më e madhe është qysh me eduku edhe më shumë audiencën, që me ditë me bë dallimin për arsyen e thjeshtë sepse A e din audienca që shumica prej këtyre portaleve financohen për qeverisë, edhe ministrive Po tash problemi I pronësisë te mediat është problem, është çështje që nuk është definuar mirë sepse legjislacioni I Kosovës I ka krejt dispozitat e nevojshme për me monitoru një medium si biznes. Do të më ditë kush është pronari, mi pagu taksat e kështu me radhë. Mirë po prap, po vim të ai momenti kur ata që janë pushtet, për shkak se këta I kanë partner them ashtu në krim, nuk I imponojnë që ato, ose nuk insistojnë në respektimin e këtyre dispozitave, ti ke shumë. Ka një numër relativisht të madh, them, kohën e fundit mediumeve, që nuk kanë qenë as regjistrum, nuk o ditë pronari, mirë po kanë marrë reklamim për shembull për institucioneve të shtetit. Institucionet të shtetit kanë dhënë reklama dhe të holla të buxhetit të shtetit te mediumet që në disa raste as taksat që kanë pagu punëtorë që kanë pas të lajmëruar, domethënë edhe kanë bërë shkelje të ndryshme si biznese është fjala. Dhe këtu po mendoj se ka shumë hapësinë për me rregullu tregun medial me bë fushë barabartë. Nuk ka nevojë më mshel asnjë medium, asnjë portal, as kurrë, vetëm të jenë të gjithë barabartë në tregun dhe ai që është pak më I fortë, më I mirë që investon më shumë në prodhim të lajmit më të saktë dhe më profesional, le të fiton më shumë. Sepse besoj që ka vend për të gjithë, mendoj që Kosova është një shoqëri shumë vibrante, aktive dhe jem shumë të dhënën mas leximit edhe të lajmeve, sidomos me këtë teknologjinë e re. Mirë, po ka nevojë për një rregullim do të thotë kësaj fushë. A ka matje shikueshmërisë, lexueshmërisë jeton ju që I bëni këto matje? A ka që si matje? Ata janë shumë problematike sepse kohët e fundit me të vërtet nuk janë shumë objektive, kryesisht bëhen nga televizionet, mediat vetë dhe pastaj kush duhet t'i bëj? Do duhet të ishte një institucion që bën matje në mënyrë periodike, por të cilat nuk fatkeqësisht nuk po bëhen në vendin tonë dhe pse u nal matja televizioneve? U bëj keni herë në mënyrë sistematike, a din? A din që u bëni ku? Nuk e dim pse, po si duket portalet të cilat I ofrojnë për televizionet po. Po sigurisht. Pse s'po bëhet matje? Nuk e di, po portalet të cilat janë ata të cilat thithin shumicën e reklamave. Po ai bjen kjo që dikujt I konvenon mjegulla. Mos mu ditë matjet, mos mu ditë shikueshmëria. Po sigurisht në mjegull mund të përfitojnë shumë njerëz dhe kjo është një prej problemeve. Në vend se në Kosovë ka pasur një pluralizëm të madh të mediave dhe kjo është një indikator pozitiv sepse hyrja në treg ka qenë qaq e lehtë. A është pluralizëm, a është kakofoni? Po pastaj në pluralizëm ka pas edhe keq përdorim të kësaj, sepse ne po flasim për portale fiktive, po flasim për ata persona të cilët qëndrojnë në podrum atje dhe krijojnë lajm, por nuk po flasim për mediat, të cilat njihen në vendin tonë si media tradicionale, të cilat e kanë një mënyrë tjetër se si krijojnë lajmet e rreme. Ato postojnë, e ofrojnë një lajm dhe pastaj brenda minutash ose sekondash e ndrojnë lajmin, duke I mundësuar që ti evitojnë paraqitjen ose pengesat e tjera të gjyqësore. Por ai lajm tashmë veç është shpërndarë në shumë rrjete dhe pastaj është shumë problem që ti kthehet
këtë e bëjnë ndonjëherë pa qëllim, por shpesh herë gjatë fushatës zgjedhore kjo bëhet me qëllim. Sepse në këtë mënyrë targetohet një politikan i caktuar dhe kjo është ky koncepti që tash i përdor në akademi pas së vërtetës, që ne kupton se njerëzit, audienca nuk ndryshon opinionit në bazë të fakteve, por në bazë të mesazheve emocionale të cilat i ofrohen. Albana, juve a ju vjedhin? Po du me spjegu që të rastin e fundit këtij mjeku Prizrenit, që e kemi publiku në Index Online. Po? E kemi publiku, domethënë amonte një voice. Lajmi është i juj? Po, joni është. Atë video e kanë marrë disa portale dhe disa faqe. Jo linku, po e kanë futur domethënë në Facebook atëne. Si lajm i tyne? Po, si lajm i tyne. Do thotë ju kam vjedh, ju jeni viktim. Hapi ju nashta i kallëzon pikon duket shumë i arsyeshëm në ndjekje ligjore. Po na pedim që këtu po zvarriten lont ka 2-3 vjet, 4 vjet, edhe nuk po ki kohë me prit. Tash domosdoshmë Facebook i ka dhënë një hapësirë me raportu më një herë domosdoshmë si fake, si të ka vjedh domosdoshmë lajmin. E ne i kemi raportu 4-5 portale, s'pi përmend me emra, po disa faqe, e të cilave brenda disa orëve. A dhe pse s'pi përmend me emra? Hajde ti përmeni me emra? S'pi mbrojmë vojnat, përmeni. Janë disa portale të vogla, si Gazeta New Born, si faqe në për Facebook, që domethënë e kanë marrë video. Ani le ta din, merri aftyrën. Përmeni, i kemi raportu, do thot, i kemi punëtorë tonë që mirën apostafat për këto vjedhje, i kemi raportu, brenda pak orëve ju ka fshi personave të njëjtë. Njëjtit kanë thirrë në telefon, kanë kërcënuar. Pse na keni raportu faqen? Më na mbyllë. Edhe kam vjedhë dhe mos më raporto? Po, pse na keni raportu? Ato thotë kjo. Çai i thon, po. Po mendoj që është. Çai i thon kur thotë. Konkretisht ka fol tjetër kush, po e që di se të ndërlidhem tek emrat sepse Komisioni i Mediave të Shkruar bën një punë goxha të mirë dhe ka arritur të ngrisë standardet. Çto Komisioni i Mediave të Shkruar krejt mirë bën veç çto heci ka prek. Punën e kopimit. Po të paktën i ofron me emra të cilat janë mediume në të cilat janë gjetur shkelje. Dhe nëse shikon për shembull në vitin 2017 kur patëm zgjedhje. Jo, se ky një burni për shembull nuk është as antari KMSH-k, s'ki çka i bën. S'ki as ndoshta fiktiv është, s'ki çuçi gjë. Ata si janë antar, ose un jam pjesë e KMSH-s prej fillimit, 10 vjet. Edhe ata si janë antar, kushdo që bën ankesë kundër tyre ajo trajtohet. Edhe mirë po ankesa duhet të ekzistojë për mu trajtu. Na nuk merremi me diçka nëse nuk ka një ankesë. Deri vonë, deri para një 2 vjetëve ankesë kanë mund me bë vetëm individ që kanë të prekun. Tash kemi ndru kodin edhe rregullat e procedurës, edhe mundet kushdo që njihet i ofenduar ose që i pengon, që identifikon një lajm që është i pasakt, që ka një problem, ka shkelje të kodit, mundet me bë ankesë. Nëse bojnë ma shumë ankesa për copyright, kanë mu gjetë shkeljet, sepse ekziston kreu i caktuar është neni në kodin e mediave të shkruara, ku plagiatura, vjedhja për mbajtjes është e ndaluar normalisht. Pra edhe përveç ligjit që e ndalon këtë praktikë, e kemi edhe kodin edhe në KMSH përparësia me gjykatat është si mbrana 1 muaj 2 rasti trajtohet, nuk pritet me vjet. Do me thonë, nëse e ki rastin trajtuar KMSH-k, 1 muaj veç kemi pritet në gjykata? Jo në gjykatë, jo. Nëse ankohesh në KMSH mbrana 1 muaj apo 2, mas shumti e merr vendimin pi KMSH-s. Po. Vendimi i KMSH-s është relevant për shkak se konsiderohet si ekspertizë. A mund të penalizu? Çka është dënimi nëse KMSH-a nuk penalizon si gjob, mirë po me... Gjob, e keni mundësi gjobën? Jo, ne kemi hek gjobën. Ne keni hek krejt? Ne kemi hek moti gjobën, sepse nuk ka pas efekt, sepse nëse e bën gjobën, ti pjavnon çmimin në rremës. Do më thonë, kushton 500 euro, kushton 100 euro, kërkush s'po mërzitet, ti pagun 500 euro për... Po kështu pa gjobë, kështu ashtu, s'ka kur Jo, bashkëmimi. tash ligji e parashet që vendimi i KMSH-s është relevant dhe duhet më marrë parasysh për gjyqit, si ekspertizë. Edhe nëse KMSH-a ka thonë që këtu është shkelje e kodit edhe ka bë gabim, që me këtë raportim, me qatë vendim, pala kur shkon gjyq e ka, do më thonë, një ekspertizë profesionale në favor të vetin. Ki menuna janë me që Albana ankesën në KMSH? Nuk është një redaktor tjetër që përfaqëson indeksin KMSH, nuk më karo mirë me këtë. Disa një që përdu më ndërlidhë të dënimet edhe të ajo që me i prek gjepin e këtyre njerëzve që të janë të marrë me lajmet rreme dhe me vjedhje të pronës intelektuale. Kosovë ekzistojnë 2 institucione, është KMSH-k edhe KPM-ja. Në Kosovë du të më bo një analizë qartë pëse s'kemi
fake newsa në televizion edhe në radio. Ose kemi shumë më pak. Arsyeja është shumë e thjeshtë. KPM-ja ofron licenca, edhe KPM-ja jep dënime nëse dikush argumenton që është shkel Qato dënime me pare pa pare? Me pare. Mundet edhe m'ja revokuj licencën, mundet edhe m'ja marrë të drejtën e transmetuesit që në ta Po veç, shumë po më intereson njerëz ta janë qaq janë të edukum me u ankun KPM, ai që ofendohet prej një lajmi në televizion, a ankohet të KPM? Definitivisht unë mendoj që njerëz janë tu eduku për mu anku në këto dy këshille. Sfundmi na I kemi trajnu prokurorët dhe gjyqtarët se qysh ata me bo ankesa në këshillën e mediave të shkruame. Po, a ki trajnu qysh mi marrë që to ankesa pas pari, edhe mos milion ka 5 vjet ankesa që I bujnë mediat. E para kemi bo trajnimin se qysh ata mu anku për lajmet e rreme cilat ndodhin, edhe kemi pas fundmi, kemi pas 4-5 ankesa për prokurorët dhe gjyqtarëve që të janë viktima të fake newsave, për shkak se duhem me pas parasysh që këto bizneset që janë të I financu këto portale, këto parti politike që janë të I financu këto portale kanë interesa dhe në gjyqësore dhe edhe sistemi është I shantazhuar për tyne në ato që nëse s'ma kryin Londën, ta qes një shkrem, ta bëjnë një fushat të tillë, edhe kemi pa dhe kemi nis edhe gjyqtarët me eduku që dhe ata mujnë mu anku dhe me pas me shfrytëzy drejtat e tyne. Ka dalë, për fund, te krypometri non-stop I shoh politikan të uqit në rranë, nuk e kom pat njëjtin trajtim bash për gazetarët dhe portale që u pa çfarë hezitimi kemi edhe në që tavolinë me I kallëzu me gisht kolegë tonë që rrajnë. Po duhet vetë, a kena me pa në krypometër që kena me qit gazetar, media që rrajnë, apo që aty dojna me mbrojt industrinë tonë? Njëna për punëve ma të vështira në gazetari është me ullë dhe me shkru që është kolegu jëtë, mi ja bo fact check storyn kolegu tënë, edhe me tregu. Jo, sepse ai ka dalë dhe ka publiku një artikull në cilën e ka thirrë në disa burime të veta, edhe mi himi ja bo fact check këtë artikullin e vetë. Në krypometër kemi nisi, kemi bo 5 artikuj, në cilët kemi marrë storit caktume dhe kemi tregu ku mediat, ku portalet kanë gënyu në vërtetimin e fakteve. Kemi me vazhdu këtë punë gjatë të vitit në mënyrë më intenzive. Një qysh kena me vazhdu, edhe mi ekspozu krejt lidhjet, krejt keqpërdorimet që ndodhin të I përdor mediat në shoqërinë tonë. Je I gatshëm që kemi bo pjesë naj fushate? E di që jam I gatshëm, e di që ekipi jonë, domethënë është shumë problem me bini gazetar për me thy qatë ndjenjen që në Kosovë nuk bën mi prej kolekt, cilët ekziston një farë marrëveshje më shef që gazetari nuk bën me shkru për gazetarin, po definitivisht në kep kena mri me thy këtë punë dhe I kena pa shkrimet e para ku kemi raportu për gazetarë që kanë udhëtu me parët kompanive, kemi raportu për lajmet rreme cilat I kanë transmetu mediat, thjesht kemi pa raste ku njerëzit janë shpall të vdekun në gjysmë natës, ata janë konë gjallë dhe dash një raportu që ka qenë rrën kjo punë. Mirë. Jeta është rëndësishme me cekt se po, në shkrimet që janë shkruar në kuadër të projektit, të gjitha media të cilat ose të gjitha ngjarjet që janë trajtuar, unë I kam shkruar, I kam përmendur të gjitha mediat. Arsyeja pse sot pikërisht, shumë e guximshme, të kom thonë në telefon. Nëse veç I ke ekspozu me emën që aty, mediat, gazetarët dhe artikujt, bashkë me indicionarët për qafeshit që I ki qita, ki pas qështu kërsnim si Albani që po thotë më kanë thirë, më ka thonë qysh po ma shkruan qëto, qysh po ma bën, qysh po ma ndalën, a ke pas ti si? Jo, të tilla kërcënime nuk kam pas. Kam pas biseda edhe kërkim për mirëkuptim, për shkak të natyrës së punës, shpejtësisë së lajmit, nuk është njëjtë sikur me punu në portal, sikur me punu në televizion. Atë kanë lutë me hek artikullin? Jo. Për shkak se unë mendoj që qëllimi I këtij projekti ka qenë shumë pozitiv, me përmirësu gazetarinë edhe me vedisu publikun. Faleminderit. M'falni, unë kisha folë shumë gjatë me juve, po kaq kemi kohë në vazhdim, qysh edhe paralajmëruam në fillim të emisionit. Po ju lo me intervistën të cilën kolegu im, Faik Ispahiu, e ka realizu me kallëzuesin e bombave të Zaevit, Gjorgji Lazarevskin. Lazarevski ka punu mas parin polici, në shërbimin për përgjim, por kur e ka pa që në përgjimet e policisë, janë të keq përdor, po bohen vetëm për një klik të caktuar, të një grupi caktuar të njerëzve, që policia po përdoret për qëllime personale, e ka ndjek sak procedurën e kallëzuesit, ashtu si edhe në Kosovë, që është e përcaktuar me ligjin për sinjalizues. E kanë qitë prej punës, e kanë maltretu psiqikisht, e kanë kërsnu, por në anën tjetër, populli dhe shoqëria civile e kanë shpall hero, e kanë shpërbly, e tash Lazarevski është kthy në punë se s'kan pas çare.
Unë po ju lo me intervistë në vazhdim e ju vazhdoni me na raportu në kallzo.com edhe mos i shpërndani lajmet e rreme deri te ajtën e ardhshme edhe matutje. Mirëmbëjtje. Good evening, sir. Can you please introduce yourself? Dobro večer, që započnem na mojët majčin jezik. Good evening, sir, too. My name is Gjorgji Lazarevski. I came here to receive the reward from two whistleblower organizations for protection of whistleblowers for the free speech for Southeast Europe. So you got an award for being a whistleblower. Can you tell us more about yourself? So what is your case? For the free speech, I am a whistleblower who helped in my country to have a more freedom of news and to have a free speech. You have free speech. You come from Macedonia. Yes. You are a Macedonian citizen. And can you tell us where have you been working until lately? Until almost 4 years ago, from 1987, I was working in the Ministry of Interior of Macedonia, in the Office for the Security and Counterintelligence, in the Department of Operative Techniques. Operative techniques. What does it mean? It means the technical operation. Surveillance and interception. So, for our viewers, you are the mother of the bombs, the famous bombs, media bombs that came in Macedonian public and in the regional public. Well, I can be father, not mother, but those illegally taped materials that were recorded in the official ministry resources that are popular as bombs. I'm one of the people who actually contributed in providing such evidence for the public and for the law system. Okay, regardless of whether you are the father or the mother of the bombs, why are you referring to those recordings, interceptions, as illegal? They have been conducted within the actual premises of the Ministry of Interior. It was done with a system within the official system of the Ministry of Interior. Yes, that doesn't mean that the Ministry of Interior cannot break the law. Can you explain a bit? Elaborate, please. When I say illegal, I mean wiretappings that were done in the resources of the ministry, but were done without warrant. So the lawful warrant. So there was no warrant for certain interceptions, for certain wiretappings of certain people. Who were those people who were being wiretapped, that were being intercepted, their calls? Well, it's publicly well known in Macedonia. I wouldn't like to refer to specifically to any of them, but those people shouldn't be wiretapped. The reason for wiretapping them could only be lucrative. I cannot explain why they were wiretapped, but they was. And once I witnessed that it's happening, my first urge was to save it as evidence. But let's go back to, I know that there is a case going on about this, so we don't want to interfere in any way in this case. So please do tell me when you are not feeling confident to reply to any answer. But I would love to know, are these people who were being wiretaped, and as you say illegally, you consider that an illegal wiretape without any warranty, were they politicians? Were they people from economic field, from corporations, from what was the nature of those personalities that were, according to you, being wiretapped illegally? Let's say
public persons, opposition, businessmen, and what was most interesting, members of the ruling political party and the government. So according to you, who gave the order for these illegal wiretaps? The only person who could give the order was the chief of the office for security and actually I don't know. I cannot say. They were in the system. They were in the system. And definitely many people knew that it was happening. It was happening in a long period. And they were there and we were collecting them. And what do you think, what was the reason for these wiretappings? Why were those people being wiretaped? What was behind it? As I told you, lucrative reasons, I don't know. It can be many things. What would you say? I couldn't imagine what would I say, but okay. I think that the institutions are analyzing this. Many people in Macedonia law system and experts, they're all involved, and I'm sure that they will come with a resolution. Why was it happening? Who was doing that? And so how? let's get this straight. So you were working in operativna tehnika. Yes. In that, basically you were in charge for wiretapping operations of... No, at that moment when I realized what is happening, I was in charge for one system that is not involved with wiretapping. Okay, but you were close to there, and you basically found out I heard that some gossips and I checked them. You checked the gossips, and the gossips turned to be true. That the legal system, the official system for wiretapping is being used for private reasons, let's say, of certain people, not in the national interest of Macedonia. It was illogical to be used in that way. And what did you do? What was your next step when you saw that people were being wiretapped without a warrant? This is the case that this is how you said, right? Yes. So people were being wiretapped without an official warrant. What was the next thing that you've done? Keeping it as evidence. For how many years? For 3. For 3 years. And what was the next step? The next step, actually the whole time, the idea was when and how to make a safe reporting. And what was going on? What were your findings? What can be a safe reporting? Well, I was not, let's say, the one who decided how to report it. So it was more than you. It was a group of people. Okay. Yes. How many people were the rebellions who? Okay, it's well known. Why would I repeat it? It was 3 of you. It was me and Zvonko and somebody else. You're talking about Zvonko Kostovski. Zvonko Kostovski. Okay. So it was our idea that we need to collect it, and we made the reporting immediately to a person that we think that is expert, and then we waited, and after a long time, we finished the. It was revealed in public. So it's great power to have those information, that kind of information. It can ruin somebody's career. It can help somebody else build a career, as we saw it. It resulted with the bombs. Resulted with change of the government. We didn't think that way. We were collecting what we thought was illegal wiretapping. And we made a strong collection. Now that strong collection is in the special prosecution division. And the experts are analyzing why, who, what was happening. How did the wiretapping end in Zaev's hands? Who gave it to Zaev?
Did you give it to Zaev? No. But Did Zvonko, that your doesn't. colleague Zvonko Kostovski give it No. to? But I don't say that I disagree that it was good decision to inform the leader of the opposition what is happening in the country. Maybe he was the only powerful people who can confront such illegal activities. So someone would think that in the region you have to have the political support of big countries like US, like Germany, Austria, UK. Do you think that they interfered in any case, or was it a pure local Macedonian? You know, it's a pure Macedonian thing. 3 people gathered and did what they did. So nobody was helping us. We didn't have any umbrella, and we risked a lot, and we endured, suffered pretty much, and we are satisfied how it ended, because I hope that the justice appeared, and now we have much better situation in Macedonia, and the citizens are more aware how the politicians can misuse their powers. So let's continue the chronology of the story. So basically, you, for 3 years, you gathered the material, the evidence, and then you ended up reporting this as an internal information within the Ministry of Interior, right? I resigned in the ministry because of the personal reasons in 2013. You know, this process was lasting too much. I was thinking at that moment, with my situation, that I can be a burden if my colleagues could go on to collect. From that moment, I wasn't much involved what is happening, how it's happening, but I have a feeling that nothing was happening except that the field was prepared for the reporting, and the reporting was The time done. was beautiful for the bombs. That's what you're saying. No, well, it's when you want to bomb somebody. Okay, so you went and you reported it, right? What? You went and you reported. I was sitting You blew the aside whistle. for a while. So my blowing of the whistle was when we decided to collect it as evidence. And then when the person who was supposed to make the safe report, when he ended in prison. How did he end in prison? He was accused for espionage. So, when you reported it to the government, instead of government to the institutions. No, I reported after it happened, when he was, I can say, falsely accused for things that he, in my opinion, were only just to cover the explosions, to cover the situation that appeared with the existence of such a material that is very much incriminating for the corruption and criminal activities. And you reported it to the Ministry of Interior? I went to the Ministry of Interior. What did they? How did they react? And I said, no spying case. Whatever my friend and colleague has is provided from the Ministry of Interior. The illegal wrongdoings that were happening in the ministry for a long time, they were gathered, and they were given in the hands of the competent person. Who? Who was the competent person? The one who was arrested. And
And and how did the ministry react? How was the Ministry of Interior react when you came out with this statement? They didn't even consider that it can be true. They didn't give me any chance. I explained that it was there in the ministry, and when I mentioned some names, they just stopped examining me. And I was sitting in the ministry for a whole night, and then the next morning a prosecutor came to me, and I repeat this to him, and I was also informed that I'm arrested, and I was arrested also for espionage and like something like blackmailing. Chantage, okay. So basically first But actually I went there to say that no foreign element was involved in those wiretappings, and that those were all of those wiretappings that are reported in public and announced in public, that they are origined in the Ministry of Interior, in that Uprava za operativna tehnika, operative techniques. And you ended up for 11 months in jail. Yes. How was it in jail? I excluded myself from where I am, so I lived in my own life, in my own world, having a lot of books and reading news. How many books did you read? More than 40. More than 40 in 11 months? Yes. That's good. Some of them were big. And then what happened after 11 months of being in prison? I was released with some guarantees. So the court case called Putsch was against me and some other people. And then we had some... a lot of things were happening in Macedonia. The investigation was going on. And at the end, one day, the special prosecutor came with the decision that that case should be revoked because all the evidence against us were contradictory to the evidence that was found by the special prosecution. But just explain to me, currently we are seeing in the entire region these similar situations. Very often people tend to address the media, to go directly to the media instead of using the official chain of blowing the whistle, of whistleblowers. We here in Kosovo, we call it kalzus. In our organization, we call them kalzus. Those who blow. And why didn't you go straight to the media? At that moment, I was certain that in Macedonia we have autocracy. Actually, as I told you, among those illegal wiretappings were many newspapermen. So I didn't find any chance to report safely to newspaper person, to any journalist. You're telling me that journalists in Macedonia, some of those who you're mentioning, are corrupt as well? They might not be corrupted, but if they are wiretapped, then even if they have the best wish to cover you, they can be. They don't have experience how to protect themselves from if they are followed. So, but you're saying that the government was wiretapping journalists and in that way controlling them? I don't know why they were. You tell me, why would anybody wiretap you? I don't know. I cannot remember of any. I cannot Maybe you know of any have reason. interesting stories Most probably. over the phone. So, what was the reason? This was the reason that you didn't go to the media. I think that the solution that me and Zvonko jointly made was the best one at that moment, and I think that
if I have to do it again, I would not change anything. In Macedonia, 1 year after you blew the whistle, Macedonian legislation saw the Whistleblowers Act. So at that time, when you blew the whistle, there was no whistleblowers law. Yes, but I don't know. I think that the new law can be valid retroactively. It protects the best interests of the citizen. Okay, so what are your comments on the law? Did you read the law on whistleblowers? Yes, I practiced that law. So I made internal reporting as a member of the ministry, although I left the ministry a few months before that. But the former employees are also internal reporters. Then I reported to the prosecutor, so I made external reporter, and then somehow the wiretappings came to the media by explosions, and so I didn't do the reporting to the media, but media finally found out about the illegal doings in the ministry. So, you as a whistleblower, how do you, when you look back at several years of the last several years of your life, how does it look? Was it worth it? Yes, definitely. I caused a lot of pain to my loved ones. But I hope that they understand. It was stronger than me, and at that moment I was not thinking about consequences. I was thinking about the achievements. And finally, we have more achievements than consequences. It's something. You're proud of what you have done? Yes. Would you do it Very again? proud. My wife would kill me. Oh, no, I will kill her if I put the family in such a danger as we had. She will die. Well, this is very awful. You're saying that you're proud of everything that you have done, but now you're saying that you wouldn't do it again because of your family. And I'm trying to understand. So what would be your message to those who in, let's say, Macedonia, in Kosovo, in the region, that are in a position like you, that are in possession of information that would be in the public interest if they come out, but are hesitating to take a step forward? What would your message to those people be? My message is blow the whistle. There is no other way. I know that there is a suffering. But you will be called names. You will be called as you have been called in the past. You will be called a traitor. You will be called bad names. Your family will have a very hard time because of you blowing the whistle. But what is the message? We cannot keep our mouths shut. We have and we have to live with our conscience. If you don't report some crime, you're accomplice. So you have to live with that for the rest of your life. And you're saying you didn't get any kind of benefit for yourself? You were not paid by, I don't know, Americans, by Russians, by, you know, the usual, our Charshia talk. Charshia talk can be a Charshia talk. I can say that I am a proud, how can I say, investor. I invested all that I had for those bombs. So I was financing it. You were financing because it. I was financing it with the life, and financing it materially, and financing it with spending so much time in jail and suffering the consequences. So if anybody paid for the bombs, it was me and Zvonko. And no
foreign forces or any theory of conspiracies. So we what were is the alone, profit? and, What is the and we profit? were without umbrella, the popular umbrella. What is the profit of this investment that you call? That you symbolically call it? I think that guys like you like what I did, and I think that you're not the only one, and it's worth it. It's a benefit. It's something that means. The only thing you got nothing in Macedonia. Here in Kosovo, you and your colleague Zvonko Kostovski got a certificate of appreciation. We got it from the European organizations, and it happened in Pristina, which I'm very glad. Why didn't it happen in Skopje? Last year, this event was in Skopje, but because of the court case of Zvonko, he was still. There had to be done some court decision about him, so we didn't want to be involved in public at all. How does the daily life of a whistleblower look like? Do you feel safe? Do you look behind your Now I'm shoulder? completely safe. I know that a lot of times cutting my throat was mentioned in front of Zvonko, and I know who mentioned it. I know who heard that. I take it seriously, but I'm fortunate that what was intended to be done didn't happen. What was the hardest thing in your life? And I expect this is with your wife that you went through. What was the hardest thing that you had to face after blowing the whistle? In the whole period, a part of my, I also had some illness in the family, which was very unpleasant. My hardest moment was when I resigned in the ministry. Today, while receiving the appreciation from Southeast Europe Coalition on Whistleblowers Protection and European Center for Whistleblowers Act, you ended your speech saying, "But regardless of everything, on this day I want to address every person who has the similar dilemma as Zvonko and I had. Report it, blow the whistle, take the bitter pill, because staying silent might keep you safe, but in your heart you will know that you were actually accomplice. That burden is heavier than any other consequence. Zvonko and I chose not to have that burden. We did what was right for our conscience and for our country." It sounds a bit utopic. It sounds such knightlyhood. It's like almost like a Don Quixote. Viteštvo, da. Viteštvo. We were Bujari, growing. Kadrsi in Albanian is the same. I believe in fairy tales, and maybe. Is it a fairy tale? Maybe a world without corruption? No, but maybe our case have a chance to be like fairy tale. Our case, we didn't die. Everybody in the family is safe. The suffering ended. So, after all, I think it was worth it. And Macedonia is a bit better place because of what? It's much better place, and what I'm proud of is the colorful revolution. So I think after the colorful revolution in Macedonia, nothing will ever be the same. So the citizens that we thought that are hiding and that are not existing and that are ignoring anything bad that is happening, so they stand together, they were loud, and I hope they will stay loud forever. And whoever tried to build autocracy in Macedonia will have the similar end. Actually, will not let anybody to come close to what was happening in our country.
in previous years. The person who gave you the certificate today is Murat Mehmeti. He's a Kalzus he's a whistleblower from Kosovo. I like him very much. I met him today. I think that he's very similar like me. Maybe he's my brother that I don't know. He's thinking the same way as I am thinking. And he's very persistent. And I am so glad that he was holding my reward and I was holding Zvonko's reward. And we were taking picture together. And I will keep it as one of the brightest memories of my life. You think there are similar people, knights of the same order in the region, in Macedonia? Are there others in Macedonia, in Kosovo, in Albania, in Bosnia, Serbia? I can tell you one thing. There are more good people than bad people. I am almost certain that it is. Even some people, even if they try to be practical and to be involved in some corruption, or because if the corruption is a way of living in one society, they are just not made for that. They will starve, but will not enter such an adventure. And I think that for them, it's worth it to go on. Mr. Gjorgji Lazarevski, thank you very much. And congratulations on the certificate that you got today. Thank you.